Kryeministri Rama deklaron se Shqipëria pret dritë jeshile për negociatat me 28 qershor, marrëveshja e detit do të jetë më e mira, PD gënjen për luftëtarët e ISIS. Prezantohen tarifat e reja për rrugën e kombit Kuksiano, do të paguajnë vetëm 100 lekë për 44 kalime në muaj, lehtësira edhe për frekuentuesit e shpesht. Opozita akuzon qeverinë se ka dyfishuar taksën e pronës për biznesin. Në 4 vjet, barra fiskale u rëndua duke vështirësuar jetesën e shqiptarëve. Shiu i rrëmbyeshëm përmbyt rrugët e kryeqytetit, mjaftuan 30 minuta reshje që disa nga segmentet të mbulohen nga uji, probleme edhe nga rrëzimi i pemëve. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të orës 19 këtu në ekranin e Vizion Plus. Kryeministri Edi Rama shpreh i bindur se në 28 qershor Shqipëria do të marrë dritën jeshile për negociatat. Sipas shefit të qeverisë, kundërshtarët politik janë hedhur në aksion për të penguar integrimin. Rama tha se opozita ka prodhuar broçkulla edhe për marrëveshjen e detit me Greqinë dhe çështjen e strehimit të luftëtarëve të ISIS. Në pritje të vendimit përfundimtar javën e ardhshme për çeljen ose jo të negociatave për anëtarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, kryeministri Rama mbetet optimist, por ai akuzoi opozitën se lobon kundër interesave të vendit. E të kapin këtu e aty deputet që kanë arsyet e tyre dhe që s'kan lidhje fare me Shqipërinë, e t'i nxisin, e t'i gënjejnë, e t'i torolisin, duke u dhënë argumenta që pse duhet ta bllokojnë Shqipërinë, pse duhet ta pengojnë Shqipërinë, pse duhet të mos e lënë Shqipërinë që ta hedhi këtë hap historik. Do a shikojmë. 20 qershori do vi. Unë kam shumë besim që drita jeshile do ndizet në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër. Në takimin me minoritarët grek në Sarandë, Rama tha se pakti që pritet të arrihet me fqinjet jugor grek për caktimin e kufirit etar do të jetë më i miri, duke përmbushur pritshmëritë të dy vendeve. Marrëveshja për detin është i marrëveshje që do të materializohet vizualisht në hartë dhe do kemi mundësinë, do kenë të gjithë mundësinë që me sytë e tyre, jo me sytë e partive, me mendjen e tyre, jo me mendjen e atyre që i përcjellin dhe i amplifikojnë këto lajme të rreme, të gjykojnë midis pamjes së detit në marrëveshjen që ishte dhe pamjes detit në marrëveshjen që do të kemi. Shefi ekzekutivit hodhi poshtë çdo mundësi që në territorin e Shqipërisë të ndërtohet kamp për strihimin e refugjatëve apo luftëtarëve të organizatës terroriste ISIS. Kanë prodhuar këtë broçkullën tjetër kozmike të 600.000 ushtarëve të ISIS-it që do vinë në Shqipëri. S'ka se si t'i shkojnë mendje kujt do qoftë në Europë që të mendoj se Shqipëria mund bëhet një pik grumbullimi, një mega pik grumbullimi për 600.000 qofshin dhe refugjatë zakonshëm. S'ka se si që shkojnë mend. Ashtu si kundër dhe sigur të çmendet në njëri në Europë edhe ta bëj këtë shaka, ne do buzëqeshim me keqardhje edhe do t'i sugjerojmë psikolog. Në takimin me minoritarët, kreu i qeverisë furi theksin tek mbrojtja e të drejtave jo vetëm të pakicës greke në Shqipëri, duke garantuar se po punohet për zgjidhjen e çdo problematike. Gur bëhet kalaja. Me këtë shprehje ka shoqëruar ministri i jashtëm Ditmir Bushati foton e takimit me homologun grek Nikos Kocias në Rodos. Shefat e diplomacive diskutuan për ecurinë e negociatave për kufirin detar, proces që është drejt finalizimit. Duket se finalizimi i marrëveshjes së detit mes Shqipërisë dhe Greqisë është në rrugë të mbarë. Lajmin e mirë e ka dhënë vetë ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati. Ai ka postuar një foto në Instagram vetëm pak minuta përpara fillimit të takimit me homologun Kocias të enden në Rodos. Gur bëhet kalaja, shkruan Bushati, ndërkohë që ende nuk është bërë ditur se cilat kanë qenë bisedimet konkrete mes dy shefave të diplomacisë. Sipas mediave greke, diskutimet teknike mes Shqipërisë dhe Greqisë për të zgjidhur dallimet mes dy vendeve pritet të përfundojnë gjatë fundjavës, përpara se të hënën e ardhshme në Luksemburg të mbahet takimi i ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian.
Gjithashtu pritet që këtë të premte në Athinë, dy grupet negociatore të ulen për të dhënë fund dokumentit të shumë diskutuar. Marrëveshja e re pritet të firmoset nga dy kryeministrat, Rama e Tsipras, por ende nuk ka një datë konkrete se kur do të ndodhë. Banorët e Kuksit do të paguajnë vetëm 100 lek për rrugën e Kombit dhe ky çmimi ulur do të vlejë për 44 kalime në muaj. Tarifat u prezantuan nga ministra Gjiknuri dhe Ahmetaj, të cilët thanë se lehtësira do të kenë edhe për frekuentuesit e shpeshtë të autostradës. Dy ministrat e qeverisë Damian Gjiknuri dhe Arben Ahmetaj kanë prezantuar para banorëve të qarkut Kukës tarifat e reduktuara për rrugën e Kombit. Zyrtarisht kalimi banorëve të zonës në segmentin Milot Morin do të kushtojë 100 lek. Kjo tarif do të jetë e vlefshme për 44 kalime në muaj. I njëjti çmim do të vlejë edhe për 11 linja autobusesh të licencuara për të qarkulluar në këtë rrugë. Pagesa do të hyjë në fuqi në 17 shtator, një vendim ky i cili erdhi pas kërkesës së palës kosovare. Qeveria po merr riskun më të madh. Ne po marrim riskun financiar për të zgjidhur një problem social, duke u nisur me qenë se Kuksi është zonë varfër, është deri diku e izoluar. Nuk ka dhe rrugë të qëndësishme alternative, ne jemi koshient për këtë. Edhe duke dëgjuar çik dhe bizneset e pjesën e Kosovës, nga 17 shtatorit filloi të aplikohet tolli, prap tarifa. Ndërsa sa i përket lehtësirave për përdoruesit e shpeshtë, grupi negociator ka arritur në konkluzionin për një përshkallëzim të zbritjes në varësi të frekuentimit të rrugës. Kjo do të thotë që tarifat për kalimin e kamionëve nuk ndryshojnë nga varianti fillestar. Të gjitha zbritet që pat ju, për qytetarët e Kuksit, për linjat, për përdoruesit e shpeshtë, shkojnë në 48.5 milion euro. Agesa dikush mund të thotë është simbolike, dikush mund të thotë për mua shumë, por kjo është situata e buxhetit të shtetit, kjo është situata e rrugës. Qeveria u detyrua të rishikojë tarifat e kalimit në këtë segment pas protestave të dhunshme të qytetarëve të Kuksit. Opozita reagoi për taksën e pronës që sipas saj është dyfishuar për bizneset. Deputetja Jorida Tabaku tregoi me shifra pagesat e viteve të fundit, duke akuzuar Ramën se me rritjen e barrës fiskale ka vështirësuar jetesën e mirë a familjeve. Partia Demokratike ka denoncuar taksën e pronës e cila sipas saj dyfishon barrën mbi taksapaguesit. Nënkryetaria e Komisionit Ekonomisë Jorida Tabaku ka deklaruar se aktualisht një biznes paguan mesatarisht 230.000 lek më shumë taksa për pronën se sa 4 vite të marrës së bashku. Një biznes në qytetin e Tiranës për vitin 2018 paguan taks pronë të rritur nga qeveria socialiste 510.000 lek, ndërkohë nga viti 2015 e këtej taksa pronës në total kapte vlerën e 282.000 lek. Sipas opozitës, edhe pse Rama fitoi mandatin e parë duke premtuar ulje taksash për 97% të shqiptarëve, në këto vite ai vetëm e ka rritur barrën fiskale. Ka rritur taksën e qarkullimit me 150%, tarifat e arsimit lartë me 30%, ka rritur me 24% çmimin e energjisë elektrike për 75% të familjeve shqiptare, ka rritur tatimin mbi të ardhurat personale, ka çuar në 23% dhe ka rritur tatimin mbi fitimin nga 10 në 15%. Duke kritikuar qeverinë Rama, PD ka theksuar se vizioni i saj për ekonominë bazohet tek ulja e taksave dhe aplikimi i taksës së sheshtë. 42 leje për shfrytëzimin e shtretërve të lumenjve janë krejtësisht në kundërshtim me ligjin. Denoncimin e bëri ministri i bujqësisë Niko Peleshi, i cili bëri apel prokurorisë të hetojë shkeljet. Shfrytëzimi pa kriteri i shtretërve të lumenjve nuk njeh ndalje. Një kontroll i Ministrisë së Bujqësisë ka zbuluar abuzimet që kryejnë 42 subjekte. Rasti më flagrant është vendimi i Këshillit Bashkiak në Mat, që votoi kundër heqjes së lejes së shfrytëzimit për subjektet që kishin shkelur ligjin. Të gjitha lejet e dhëna për shfrytëzimin e lumenjve, ato 42 leje që përmenda unë, janë në kundërshtim të ligjit. Mbas auditimit, e them, janë në kundërshtim të ligjit. Është vendosur edhe në Këshillin Kombëtar të Ujit që t'ju kërkohet këshillave të baseneve të anullojnë këto leje, sepse janë ato që japin lejet. Semani edhe Shkumbini si basene, pra si këshilla basenesh, e kanë zbatuar natyrisht ligjin, kanë anulluar lejet. Ndërkohë, Këshilli i Basenit të Matit dua ta denoncoj publikisht në fakt, nuk mjafton vetëm kaq, natyrisht ky është një apel dhe për gjithë institucionet, ka votuar kundër prishjes këtyre lejeve që janë në kundërshtim flagrant me ligjin.
Nga Korça, Peleshi i kërkoi prokurorisë të nisë me njëretimet për këto raste të masakrave mjedisore. Do të apeloja për më shumë forcë në zbatimin e ligjit. Ka ardhur koha që zbatimi i ligjit jetë më i fortë, që guximtarë të tillë të mos çmenden dhe të marrin më vendime të tilla totalisht flagrante, natyrisht duhet të paguajnë për këtë shkelje të ligjit. Ministria e Bujqësisë ka çuar për ndjekje penale 4 drejtues të këshillave të baseneve. Zgjidhja e çështjes së pronave është thelbësore për Bashkimin Evropian. Ambasadori Vlahutin kërkoi më shumë përpjekje, pasi kjo është një drejtë prioritare sa i takon integrimit. Për Bashkimin Evropian, problemet e pronave që kanë shoqëruar shoqërinë shqiptare për afro 3 dekada duhet të gjejnë zgjidhje. Në një tryez diskutimi të organizuar nga delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë, ambasadore Romana Vlahutin vuri theksin tek detyrimi për respektimin e të drejtave të njerëzit, sipas saj i panegociueshëm. Është detyrimi ynë si përfaqësues të BE-s të punojmë bashkë me autoritetet shqiptare ndaj detyrimeve për të bërë shtet antar i Unionit. Për Bashkimin Evropian të drejtat e njerëzit nuk negociohen. Kjo për ne është shumë e qartë. Ky është një detyrim i ynë si përfaqësues të BE-s të tregojmë problemet. Kuptoj se ka shumë emocione që lidhen me çështjet e pronave që kanë kaluar në dekada, por që të kemi dialog, duhet të respektojmë njëri tjetrin. Nga ana e saj, ministri e drejtësisë Tilda Gjonaj tha se qeveria ka ndërmarrë nisma ligjore për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi të mprehtë. Reforma në drejtësi dhe reforma e pronës janë lidhur ngushtësisht. Dhe qeveria shqiptare synon që brenda këtij mandati t'i japi drejtimin e duhur drejt një zgjidhje të qëndrueshme çështjes së pronës. Dhe për sa i përket çështjes së ekzekutimit të vendimeve të Gjykatës Evropiane, si nga ana e kryeministit Rama, ashtu dhe nga ana e qeverisë, kemi vëmendjen maksimale për t'i dhënë zgjidhje sa më shpejt ekzekutimit të tyre. Në takim, përfaqësues të shoqatave të pronarëve kanë kërkuar angazhimin e delegacionit të BE-s për të bërë sa më tepër presion ndaj institucioneve shqiptare për gjetjen e zgjidhjeve të problemeve të tyre. Gjykatësia e apelit të Vlorës Brikena Ukperaj pritet kalojë me sukses procesin e verifikimit pasurisë dhe figurës morale dhe atë profesionale. Komisioni pavarur i kualifikimit bëri me dije se gjykatësia nuk ka probleme me pasurinë, pasi nuk ka deklarime të rreme apo fshehje të saj. Ndërkohë edhe raportet për 2 kriteret e tjera, pastërtinë e figurës dhe aftësimin profesional, kanë qenë pozitive. Gjatë seancës, Komisioni Vettingut tha se janë depozituar 12 denoncime nga qytetarët në adresë të gjykatëses Ukperaj. Por sipas relatorës, komisioni ka arritur në konkluzionin se ato mund të zgjidhen në rrugë gjyqësore. Në fund të seancës, gjyqtarja e apelit Vlorë kërkoi rikonfirmimin në detyrë. Dy autobus për plasën e Kamës duke shkaktuar plagosjen e 6 pasagjerëve, një nga shoferët ishte i dehur. Policia ndërhyri për të shuar konfliktin. Mjaftuan pak minuta reshje shiu që shumë rrugë të kryeqytetit të mbulohen nga ujë. Situata u vështirësua si pasojë problemeve me kolektorët, ndërkohë që era e fortë shkaktoi edhe rrëzimin e pemëve. Tirana është përfshirë nga një stujë e fortë shiu. Reshjet intensive që kanë rënë për gati gjysmë ore kanë shkaktuar përmbytje në disa zona dhe rrugë të kryeqytetit. Reshjet e shoqëruara dhe me erë të fortë kanë shkaktuar fryrjen e kolektorëve dhe bllokimin e pusetave. Bulevardi Qershor, segmentet Unazës, rruga Don Bosco, por edhe lagjet të kryeqytetit u përmbytën në pak minuta. Trafiku në Tiranë u rëndua edhe për shkak të rënies së disa pemëve nga era e fortë. Kryetari i Bashkisë Erion Velia përmes një reagimi në profilin e tij u bëri thirrje qytetarëve të evitonin daljet gjatë kohës së stujisë, ndërsa bëri të ditur se ekipet po punonin për normalizimin e situatës. Pas ndërprerjes së reshjeve, situata në Tiranë u rikthye normalitetit. 6 pasagjerë u plagosën kur 2 autobus u përplasën me njëri tjetrin në Kamës. Një nga shoferët ishte i dehur që në mëngjes, ndërsa sipas policisë, të dy ata po nxitonin për të marrë sa më shumë udhëtar. Konsumimi i alkoolit që në orët e para të mëngjesit dhe nxitimi i shoferëve për të marrë sa më shumë pasagjerë në stacionin e radhës u bë shkak i një aksidenti mes 2 autobusëve mëngjesin e kësaj të premteje. Përplasja ndodhi pranë kthesës së Kamzës ku autobusi i linjës Tiranë-Kamës u godit nga i linjës tjetër, uzina autotraktorit Institut.
Si pasojë e përplasjes 6 pasagjerë mbetën të lënduar e u dërguan në spital për ndihmë mjekësore, ndërsa sipas mjekëve ata ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Por edhe pse shkaktuan panik tek udhëtarët me aksidentin, situata agravoi kur njëri prej shpërndarësve të linjës që ndodhej pranë zonës nxori armën pasi autobusi i tij u aksidentua. Fatmirësisht në zonë gjendej policia që e shoqëroi. Krahas kësaj, aksidenti shkaktoi trafik të rënduar, ndërsa 2 shoferët, njëri prej të cilëve i dehur, u arrestua nga policia. Një kamion humbi kontrollin dhe goditi trafik ndarsen duke spostuar një pjesë të saj në krahun tjetër të autostradës. Aksidenti ndodhi në aksin Tiranë-Durrës pranë rreth rrotullimit të Shkozetit, ndërsa traileri po udhëtonte drejt Tiranës. Drejtuesi nuk pësoi asnjë lëndim, ndërsa mjeti pësoi dëmtime të rënda. Fatmirësisht aksidenti nuk u përshkallëzua me përfshirjen e mjeteve të tjera. Qufo dhe Bubi Qershor, 2 personazhet e dashur të fëmijëve në shumë breza, janë sjellë në lulishten pranë presidencës përmes një instalacioni. Vepra është inauguruar në praninë të shkrimtarit Gajqo Bushaka në 40 vjetorin e krijimit të tyre. Të gjithë fëmijët, por edhe të rriturit që shfrytëzojnë lulishten përballë presidencës për të kaluar pasditen, nuk do të jenë vetëm. Kësaj hapësire të gjelbër janë shtuar 2 personazhe të rinj, jo pak të njohur për publikun. Ata janë Qufo dhe Bubi Qershor, të cilët këtë vit kanë mbushur 40 vjeç. Sot këto personazhe vijnë përmes instalacionit të ideuar dhe konceptuar nga Elian Tanini. Vepra u përurua nga nënkryetari i Bashkisë së Tiranës, Andi Seferi, ideatori Elian Tanini dhe krijuesi i 2 personazheve, shkrimtari Gajqo Bushaka. Seferi falenderoi Taninin për veprën që i ka dhuruar Tiranës, si dhe autorin e romanit Qufoja dhe Bubi Qershor, Gajqo Bushaka, për emocionet që u ka dhuruar fëmijëve me librat dhe humorin e tij. Romani Qufoja dhe Bubi Qershor është shkruar për herë të parë në vitin 1978 dhe ky inaugurim vjen në 40 vjetorin e krijimit të tyre. Të gjithë të interesuari që duan të punojnë për 2 muajt e verës do të kenë mundësi të aplikojnë pranë Ministrisë së Turizmit deri më 26 qershor. Agjencia e Zonave të Mbrojtura ka shtyr afatin e aplikimit për çdo të ri që kërkon të punësohet në sektorin e turizmit gjatë muajit korrik-gusht. Pagesa do të jetë sa një pagë minimale që arrin në 24.000 lekë. Çdo i ri që është mbi 18 vjeç deri në 30 mund të aplikojë pranë Ministrisë së Turizmit ose pranë Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në 12 rajonet. Ministria parashikon të punësojë 500 të rinj në projektin Smile Albania, të cilët do të kenë si synim informimin dhe orientimin e turistëve të huaj që do të vizitojnë këtë verë vendin. Zbulohet një vepër e panjohur e Marin Barletit në Francë. Dorëshkrimi u zbulua nga Lucia Nadin dhe studiuesit po verifikojnë me detaje faqet e dorëshkrimit, por ata tregojnë të rezervuar në dhënien e detajeve për të mos dëmtuar punën shkencore. Kjo është vetëm një nga faqet e dorëshkrimit të Marin Barletit, gjendur në një bibliotekë në Francë. Është një vepër e shkruar me kujdes pa gabime, korrigjime apo shënime anash. Në të ka vetëm shkronja të kuqe të mëdha që shënojnë një kapitull të ri. Në gjurmët e këtij libri rastudiuesja italiane Lucia Nadin, që prej vitesh u lumton mbi Shkodrën dhe personalitetet e këtij vendi. Në fillim ishte interesuar për jetën e Barletit në Venecia, ku ai shërbeu në fund të viteve 1400. Nga të dhënat dhe dokumentet historike që kam parë në dorëshkrim, mendoj se Barleti shkroi këtë vepër kur ishte në Venecia. Unë kisha dëgjuar që ai shkruante teksa shërbente në vendin tim. Dokumentet që gjenden në këtë libër Barleti mund t'i ketë siguruar pikërisht në atë kohë dhe në atë vend. Dhe mendoj se vepra për shumë vite ka qëndruar në Venecia, aty ku u shkrua. U vura në kërkim të saj, e gjetëm në Francë. Ka akoma shumë për të studiuar, ky është vetëm fillimi. Studiuesi Aurel Plasari thotë se dorëshkrimi mund të jetë nisja e rrethimit të Shkodrës, një vepër që Marin Barleti ja kushtoi përpjekjes të shqiptarëve në luftën kundër perandërisë osmane, pasi shumë të dhëna historike të librit të botuar në 1504 në Venedik gjenden në këtë dorëshkrim. Bën fjalë po për rrethimin e Shkodrës, pra për veprën më të hershme të Barletit, po dorëshkrim më i hershëm nga ai që njihet i botimit, me një tekst për të konfrontuar lidhur me variantin e 4 ose 5 ose 6 viteve
më vonë. Vepra e botuar i kushtohet dogjës kreut shtetit Venedikut që është në fuqi, ndërsa kjo që është gjetur i kushtohet atij që është përpara tij. Rëndësia është që në radhë parë është gjetur dorëshkrimi, edhe që dorëshkrimi është i një date të sigurt më të hershme. Megjithatë, përveç disa faqeve të fotografuara, studiuesit nuk mund të ndajnë ende asnjë informacion, pasi ky material duhet studiuar. Megjithatë, premtohet se shumë shpejt në bibliotekën e Shqipërisë do të mbërri kopja më e mirë e originalit, e sapo të jetë gati, dorëshkrimi do të jetë i aksesueshëm në mënyrë digjitale për të interesuarit. Kryeministri Rama deklaron se Shqipëria pret dritë jeshile për negociatat më 28 qershor. Marrëveshja e detit do të jetë më e mira, PD gënjen për luftëtarët e ISIS. Prezantojnë tarifet e reja për rrugën e kombit Kuksiano, do të paguajnë vetëm 100 lekë për 44 kalime në muaj, lehtësira edhe për frekuentuesit e shpesht. Opozita akuzon qeverinë se ka dyfishuar taksën e pronës për biznesin. Në 4 vjet bara fiskale u rëndua duke vështirësuar jetesën e shqiptarëve. Shiu i rrëmbyeshëm përmbyt rrugët e kryeqytetit, mjaftuan 30 minuta reshje që disa nga segmentet të mbulohen nga ujë, probleme edhe nga rrëzimi i pemëve. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicioni informativ. Për më shumë informacioni mund klikoni në faqen tonë të internetit vizionplus.tv si dhe në rrjetin social të Facebook. Bashkë kemi përfunduar këtu, mirupafshim.